Kritiku I Kremlinit, Aleksej Navalny, ka dalë të hënë nga gjendja e komës dhe ka reaguar ndaj thirrjeve të mjekve. Lajmin e ka bërë të ditur spitali Gjerman ku ai po mjekohet, që kur u dërgua në Berlin muajin e kaluar, pasi humbi ndjenjet gjatë një udhëtimi nga qyteti siberian I Tomskut drejt Moskës. Sipas njoftimit të spitalit të kryeqytetit Gjerman, gjendja e Navalnit po përmirësohet dhe 44 vjeçari po merr frymë pa ndihmën e aparaturave. Ndërkohë, është ende herët për të matur efektet afatgjate të helmimit, kanë deklaruar mjekët. Më herët gjatë muajit, vetë kancelare gjermane Angela Merkel deklaroi se nga testet toksikologjike kishte rezultuar se Navalny ishte helmuar nga një agjent nervor I llojit Novichok, I njëjti që u përdor për të helmuar ish agjentin rus Sergei Skripal dhe të bijën në vitin 2018 në Angli. Nga ana e saj, Moska zyrtare pretendon se nga ekzaminimet e mjekëve rus nuk janë gjetur gjurm helmimi. Incidenti ka vënë në dyshim të ardhmen e gazjellësit rjedha e veriu 2, me shumë zyrtarë që bëjnë thirrje për anulimin e projektit derisa Rusia të ndihmojë në sqarimin e rrethanave të helmimit të Navalnit.